Atëherë, unë do bëj një tekst, do të kryoj një tekst, në bazë të disa pyetjeve që do të them tani, tek publiku im, i dashur, që vdes për plënca, edhe për kukurrec, të ndërtoj një tekst, alasoj, alasoj rullallop. Atëherë, e merë mikrofonin, zonja, merë një mikrofonin si doni, unë do bëj pyetje. Atëherë, më thuaj zonjë e nderuame, frutin e preferuar. Mango. Mango, okay, ja ta shënoj, mango, mango, okay. Me çfarë je lënduar ose je vrar ndonjëherë? Me gosht. Me gosht? Ja, se shkruj me gosht. Shumë bukur. Ti zonjë? Po. Ku i bëre pushimet këtë verë? Në jalë. Në jalë. Shii. Në të keqen. Rine, të pishinat. Atere, ku ishte vëndi i fundit që ishe para se të fillon të emisioni? Në banjë. Bravo, zotni i nërum në banjo. Atere, cili është ushqimi preferuar? Pula. Shumë bukur, pula. Okej. Okay. Një personazh negativ? Bajlozi i zi. Bajlozi i zi. Po i gjetëm me këtë bajlozi. Bajlozi. Shumë bukur. Më thua një emër publik, politikani. Kastriot Islami. Kaçi. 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 Okej. Okay. Shumë bukur, po del një tekst, super tekst. Eshara e preferuar. Pusht. Pusht! Që është pusht? Pusht është një formë pleshti, okay. Po me push. Atere, si ndjeni tani? Si gjunafqare. Fafsemi grukshu. Okej, okay. Mirë, për qenë këse nga shkon me teksin. Gjunafqare, shumë bukur. Atere, pjesët e preferuara nga trupi i një femre? Vithet dhe këmbët. Kur themun që po shkojmë gjithë për flutra dhe kërmijë, vithet dhe këmbët, s'kam çfarë të bëj. E tha. Okej. Okay. Njeriu që do më shumë në jetë? Bashortin. Asistë, po kalam mojtë mi? Bashkëshorti, bashkëshorti. Bashkëshorti, shumë bukur. Unë them se e kemi gjithë këngën. Tashi, Angelin, unë e shkryta këngën. Dhe, zonë e zotrimi i prisni në një interpretim alasoj, Angelina Gjergjonaj. Eduardo Kitja. Më gjithë më doni
se ka të gjitha pasurit. Se pu të synë e dritur, sa ke zjarë të bashkë shorti, jeta shkon dhe vjen pa pritur. Si një dritë me tëri e kushka pundur, ku se një ma, ku shështë djekur për vëlluar, e rënë të të roja koma. Si një pretim rëtëruar, jam gjitha më qare. Gjitha më qare. Që jo nuk ka gjuna fqare jam. Që jo nuk ka jam një vajzë gjuna fqare.